E tash të dashur miq, është koha të ftojmë doktor Visar Zeka në studio, i cili ka ardhur dhe do të flasim për një temë shumë të rëndësishme shëndetësore. Mirë se erdhe doktor Visar, prisim në studio. Faleminderit shumë që jeni gjithmonë pozitiv në përgjigjen tuaj me kontribu në emisionin Familja Jonë. Faleminderit juve për ftesën. Është kënaqësi. Kur thash sëmundjet e luktit e thash tipike shqiptare, sepse edhe na pëlqen të ham bruma, të ham gjëra jo të shëndetshme edhe ankohemi shumë. Tash nuk e di a është faji te pitet, te flijat, a është faji te lifestyle-i? Është çështje traditike. Tash më siç dihet popullata ju, për shkak të kushteve që i kanë pas në të kaluar, nuk kemi pas kushtet. Po. Mjaftueshme ekonomike, financiare. Dhe se gjithë jetesa e familjeve tona në të kaluarën është varur shumë nga produktet të cilat i kanë kultivu vetë, po. Duke fillu nga gruri, pastaj misri, pastaj bakti që i kanë bajt vazhdimisht, kanë pas produktet e veta, qumshtin, kosin, djathin e gjithatu. Po. Në të kaluarën shumë ma shumë i është dhonë rëndësi ushqimeve të cilat kanë patur ma shumë përmbajtje të brumit apo të mielit. Po. Dërsa shumë ma pak ushqimeve të tjera, dhe normalisht krahas kësaj, do më thonë, kemi pasur edhe rritje të problemeve të traktit digestiv. Po, apo lukti, si që thashon, në mënyrë që na kuptojnë të gjithë qytetarët ose pacientet me një fjalë. Ndërkohë, në një kohë moderne që po jetojmë me një vetëdijsim pak më të lartë të ushqyerit shëndetshëm, por me një dinamizëm, kogaxha stresues, ta themi, në përgjithësi të shoqërisë, problemet po vazhdojnë madje edhe janë rritje. Po, sigurisht se në vendin tonë do të ndalemi ma konkretisht, akoma nuk ekziston, nuk ka një edukat të mjaftushme për çështjen e ushqyshmërisë, do më thonë, akoma vazhdojnë të konzumohen ushqimet, po thuj se në mas të madhe dhe tradicionale, dhe për këtë arsye dhe vazhdojnë akoma të kemi edhe ankesat më të shumta të traktit digestiv. Këtu duhet më theksu edhe faktin se pengesat e traktit digestiv, konkretisht lukthit që i përmendet te, janë shumë a shumë të shprejhura te pacientet dhe te shtetet e cilat akoma nuk kanë arritur një zhvillim. Krahas për shembull vendit tonë, në Amerikën Latine, po ashtu janë pengesat mjaft të shprejhura të traktit digestiv, dhe në shtetet e tjera afrikane ku normalisht për mungesë të kulturës shëndetësore të ushqyerit, vazhdimisht kanë pengesa. Dhe njëna prej arsyeve është edhe infeksioni me Helicobacter pylori, e cila është shumë e shprehur te vendet të cilat nuk kanë zhvillim ekonomik si vendet. Por edhe te ne është shumë e shprehur, doktor Visar. Sigurisht që ajo është dikon rreth 70-80% e popullatës tonë kemi një rritje të infeksionit me Helicobacter pylori, e cila po ashtu pastaj i jep dhe ankesat e traktit digestiv. Por apo kërkohet më shumë si diagnostikim, si analizë, apo ka raste më shumë? Se dhe këto... Tash, realisht, analizën e Helicobacter pylori... Ka shumë pacient që dalin me Helicobacter pylori. Ka, po ashtu. Ka shumë pacient, po ashtu dhe si analizë. Tash më kërkohet nga të gjithë, nga mjekët familjarë, nga mjekët e profileve tjera, ju vetëm nga gastroenterologët. Eliminu shumë dyshime, si analizë. Sepse... Përveç pengesave në traktin gastrointestinal, Helicobacter pylori jep pengesa dhe në pjesë të tjera të organizmet. Shumë reakcione alergjike në fytyrë, ndryshime në lëkurë, lidhen drejt për drejtë, për shembull edhe me infeksionin e Helicobacter pylori. Andaj nëse shkon dikush te një dermatolog dhe u kërkon Helicobacterin, arsyeja është për me eliminu, në mënyrë që të arrijet eradikimi e saj që si shkaktar i mundshëm i reakcioneve alergjike apo ndryshimeve në lëkurë, të eliminohet Helicobacter pylori. A mundet me fsheh prania e Helicobacterit ndonjë sëmundje tjetër, pra me fsheh një diagnozë? Helicobacter pylori është një infekcion i cila në qoftë se nuk mjekohet me kohë, do më thonë mundet me alteru në ndryshimet e tjera, në mukozën e lukthit, sepse ato ajo rritet, zhvillohet Helicobacteri, e prodhon urazën, shkakton inflamacion të mukozës e lukthit. Nëse nuk mjekohet me kohë, normalisht që mundet me ardhë deri te shfaqja e ulqerës apo i thatit që njihet në popull, edhe nëse dhe i thati për një kohë të gjatë nuk mjekohet, po që se ndodhet në pjesën e lukthit, sepse i thotat shumë atë shpesht, fatmirësisht zhvillohen në zorën dëmëzgishtore, shumë marrallë në lukth,
Por në qovë se zhvillohet në lok dhe nuk trajtohet me kohë, atëherë ekziston rrezikshmëria alterimit të ati i thot edhe në qeliza malinje, apo me kalu në një kancer, apo edhe në limfomat, malt limfomat që njën si helikobakter pylori që njët si njën e për shkaktarë kryesor të shfaqjes së tyne. Por, doktor Visar, të gjitha smundjet, edhe këta të cilën e sqarove në pikat të shkurta, i takojnë, ta theme, metode së diagnostikimit të endoskopis. Endoskopia është ajo fusha, ta theme, që diagnostikon së cilën prej këtyre smundjeve në gjithë traktin digestiv. Po, ta endoskopia është një metodë gold standard në fushën e gastroenterologjisë, sepse në përmjet të endoskopis ne kemi mundësi diagnostifikimin e problemeve të cilat i hasim në traktin e sepërm gastrointestinal në përmjet gastroskopis, sepse gastroskopia e përfshin duke fillu nga pyti, farinksje, ezofagu, lukti, zora dëmët gishtore, deri të ligamentum trajs në anatomi që njifet, kurse kolonoskopia përfshin pjesën e pashtme, do më dhënë duke fillu nga anusje e deri të ileumi terminal ose përfundimi i zorve të holla. Pra, endoskopia është një gjep fleksibil, e cila e ka një kamer, e ka një kanal për burimin e ujt, e cila pasron kamerën dhe në ndimon, kanalin për fryrjen, sepse si zdijet lukti në gjendit e zbraz dhe zora trash, po ashtu janë të palosora, dhe gjithë mjeku endoskopis gjatë kryrës procedurës, duhet të fryj lukten, në mënyrë që të shifet në tërsi mukoza e brendshme luktit, a ka ndonjë ndryshim patologjik apo nuk ka. Dhe normalisht, duke qenë se është me kamerë dhe duke qenë se fillon nga goja, është metoda më e mirë diagnostike e problemeve të traktit gastrointestinal. Ne kemi përgatitur bashkë me juve dhe disa fotografi me cilat do t'i sqarojmë disa prej sëmundjeve ose problemeve, shqetësimeve të pacientëve që keni diagnostikuar, por para prakisht po duhet të pyet çfarë simptoma duhet të ketë një person që të drejtohet ose që t'i kërkohet një gastro ose një kolonoskopi. Tash është mirë të ndajmë, kur është puna për problemet e sipërme të traktit gastrointestinal, rastet kur duhet të kryet një ekzaminim gastroskopik, do më thonë incizimi i luktit, janë pothuaj se dhimbjet e barkut, si do mësë në pjesën e sipërme të barkut, që na e qujmë si pjesa epigastrike. Zdo pacienti cili ka dhimbje barkut, e cila shkakton tokë, shkakton vjellje, mundet me qu dhe me vjellje me gjak, pastaj kemi djekësime në gjokës, koksime, zjarëmin, pengesat në gëlltitje, të gjitha janë shkaqet e cilat neve na detyrojnë të kërkojmë një ekzaminim gastroskopik. Sepse në përmjet tyre, sigurisht që do t'i hasim patologjit të cilat mund të jenë të praneshme në këtë pjesë të traktit gastrointestinal. Kurse saj përket të zorës e trash, ose pengesat në zorën e trash, pacientet të cilët ka një konstipacion akut, ose kapslak akut, pacientet të cilët kanë barkësitje ma shumë se trial dhe që nuk ndalen barkësitje të cilat mbi 4 herë në ditë. Sidomos në rastet kur kemi edhe prezencë në gjakut, atër është domosdoshme të bëhet edhe kolonoskopia. Të rastet kur kemi probleme me hemoroide, kur kemi gjakdedhje, nga zora, trash, barkësitje të shpeshta, dhimbjet gjatë defekimit. Normalisht, të gjitha këtu janë metoda, shenja klinike të cilat na orientojnë edhe neve si klinicis që të kërkojmë një ekzaminim endoskopik në përmjet kolonoskopis, në mënyrë që të ekzaminojmë zorën e trash dhe të shofëm se a ka ndonjë problematik në të traktit të pashtëm gastrointestinale cila i qënë ato ankesa. Të dyja këto diagnostikime bëhen tek të gjithë pacientët, pa përjashtim, a ka ndonjë smundje dytësore që nuk e lejon të bëhet, a është procedurë me rrezik të lartë? Procedura gastroskopisë dhe kolonoskopisë janë procedura të lehta diagnostike, nuk hynë të ato ekzaminime të rënda, të cilat kanë një rrezikshmëri të lartë. Normalisht, të dy procedurat duhet me pas kujdes që të kemi të dhënat klinike të pacientit, se në qofë se kanë do një ndodhë shpesher për shambull që në praktikën e përdeshme të vije një pacient me dhimbjet në pjesën e sipërme të barkut dhe në ato raste kemi në zhvillim e si për një infarkt në zemër dhe normalisht në ato raste nuk
nuk indikohet të bëhet endoskopia, sepse është prioritare trajtimi i problemit të zemrës. Për shembull, të infarkti akut i miokardit, ne nuk guxojmë të futemi në endoskopi, po ashtu një rrezikshmëri pak më e shprehur është te pacientët të cilët kanë çrregullime aritmi të shpeshta të zemrës, edhe te pacientët të cilët kanë një dilatim ose zgjanim të madh të zemrës, të cilët kanë pengesa serioze gastrointestinale, pengesa serioze të traktit pulmonar, të efuzionet pleurale, kur kemi mbushit të plot mushkrive me uj, ose të pneumotorakse të theksuara, ose të ndryshimet e tjera pulmonare, aty duhet patur një kujdes. Endoskopia si endoskopi, në kushte spitalore, i kryet se cilit pacient, por në kushte ambulantore, normalisht se që duhet të selektuohen pacientet, që duhet i kryen examinimet, për shkak të rrezikshmërisë, të cilat mund të shfaqë gjatë procedurës. Të cilat mund të paraqiten gjatë procedurës. Po, doktor Visari, ishim shku te monitori që t'i spjegojmë disa prej smundjeve që keni diagnostikuar me pacientët tuaj. Ndërkohë plus të dalësh te ana tjetër e monitorit. Lusë regjin fotografinë e parë në të cilën edhe pasqyrohet shumë mirë komplet sistemi digestiv që e përmend edhe më herët, do të thonë, a na shpjegon edhe një herë? Fillimisht para se të flasim rreth kësaj skeme, kisha dashur që të përmendim procedurën e gastroskopisë. Në të kaluarën, gastroskopia si procedurë për shkak të aparaturave të vjetrore dhe rigjide kanë zgjat pak më shumë 10 deri në 15 minuta. Me sofistikimin e aparaturave endoskopike, procedura tashmë shkurtohet, mund të kryhet shumë më shpejt. Gastroskopia është një procedurë e cila mund të kryhet edhe brenda 5 minutave, nuk është e dhimbshme, mirë po... Pa anestezian. Apo me anestezian. Anvarët si dëshiron. Forma se si kryhet examinimi endoskopik janë tri. E kemi pa anestezian fare, kur pacientët nuk dojnë të injektohen fare me sedativ të ndryshëm. Kemi me lidokainën në formë spreje cila përdoret si anestetik lokal, dhe kemi me sedacion. Por në rastet kur pacientët nuk duin që të marrin anestetik, ajo mund të kryhet edhe pa anestetik, për shkak se nuk është një procedurë diçka e vështirë. Para çdo ekzaminimi endoskopik, duhet me pas parasysh faktin që pacienti është mirë të mos ushqehet për 8 orë dhe të mos përdori lëngje në 4 orë para ekzaminimit. Sepse në rastet kur konzumojnë ushqim, prezenca ushqimit në lukt mbulon një stres të caktuar të luktit dhe jep një ngjyrë ndryshe mukozës së luktit, e cila mund ta mashtrojë endoskopistin dhe endoskopistin. Sidomos të rastet kur pacientët konzumojnë kafe, nuk rekomandohet të bëhet fare, për shkak se ngjyra e zezë është një indikator që na flet për një smundje të ulqerës apo një gjakdedhje. Dhe ato me jashtëqitje, kur del nevoja me ngjyrë të zezë, na e quajmë si melin, që na referon për një gjakdedhje të traktit të sipërm gastrointestinal. Dhe kur hasim ndryshime me ngjyrë të zezë, atëherë neve zdoar mund na shkon mendja që mundet me pas ndonjë patologji apo një gjakdedhje, na maskon smundjen dhe na vështirëson edhe ekzaminimin dhe mund të vim deri te një përfundim i gabum për pacientin. Dhe për këtë arsye, çdo herë është mirë që pacientët 8 orë para ekzaminimit të mos ushqehen dhe 4 orë para ekzaminimit të mos konsumojnë lëngje. Sidomos lëngje me ngjyrë, që përfshin kafet, lëngjet e tjera që mund të jenë. Mjafton 4 orë me u largu çaj dyshimi. Mjafton 4 orë për të eliminuar, për të qarkulluar lëngu, sepse lëngjet normalisht që rrinë më pak në lëkt, kurse ushqimet, sidomos brumrat, rrinë më gjatë. Ata personat që hajnë fli dhe pitet e tjera, normalisht që ato koha e zbrëtimit të tyre në lëkt është më ngadalshme dhe mund të mbeten përmbajtje të ushqimit në lëkt dhe në këtë mënyrë me e pengu ekzaminimin tamam si duhet të mjekut endoskopist. Po, këtu po shohim në një trakt digestiv. Trakti digestiv përfshihet nga ezofago që përfshihet gype. Ezofago i ka tri ngushtica, pjesën cervikale, pjesën aortale dhe pjesën diafragmale, ku lidhet. E kemi lukthen, zorën dëmëtgishtore, zorë të holla dhe zorën e trash. Në përmjet endoskopis, në përmjet kësaj, ne hymë edhe ekzaminojmë pjesën e ezofagot,
Kur jemi te ezofago, duhet me cek faktin që kjo i ka 3 ngushtica, shpesher hasim në pacientët cilët kanë ngushtica në piesën e sepërme, ato mund të jenë të shfaqur nga edhe nga tumorët, proceset malinje, mund të kenë papillomat të cilat i hasim në tërë gjatësin e ezofagot, po ashtu mund të kemi ngushtimet edhe në piesën e poshtme të ezofagot, që quhen si ahalazia. A vështirësohet procedura? Normal, jo, procedura si procedurë nuk vështirësohet, por nuk mundesh me kalu fare. A nuk mundesh, me depërtu hesh, për shkak se ngushtohet lumeni, stenozohet, ngushtohet lumeni dhe nuk ki mundësi. Këto raste duhet me provu në metoda të ndryshme. Për shembull, te ahalazioni, kemi disa metoda të cilat provojmë me endoskopi me e zgjidh problemin, siç është ballon dilatimi i pjesës së poshtme. Në rastet kur nuk ka mundësi me ballon dilatim, ekziston edhe metoda me injektimit botoxet, botulinës toksike, dhe në rastet kur nuk na kryen puna as botoxe, atëre provu është një metodë endoskopike e cila tash për tash të nanë në Kosovë nuk zhvillohet, për zhvillohet në shtetet e zhvillune, për shambull në shtetet përendimore, Gjermani, Francë, e tjera, e bojnë një procedurë që quhet POEM, per oral endoskopik miotomia, prejet pjesa pashtë me zofakut, hapet dhe relaxan, dhe në këtë njërë, kur nuk ka pengesa, në këtë njërë relaxohet dhe lejohet ushqimi që të kalej në luk dhe me tutje pastaj të tretet, si pas kësaj. Ahalazioni, që e përmenda, kur ngushtohet, mbetet sasia ushqimet në pjesën e poshtë me të zofagut, dhe në ato momente kur ushqimet qëndron një kohë të gjatë, do më dhe ajo pjesë relaksohet, zgjerohet. Dhe në momente kur rinë një kohë të gjatë ushqimi në pjesën e poshtë me të zofagut, atër ato shkaktohet pezmatimi e zofagut, mund të shkaktohet ulqera, pastaj striktura, kronike, dhe të vështirësojnë edhe problemin edhe matutje. Andaj me endoskopi këto patologji diagnostifikohen shumë lehtë dhe pa probleme. Po ashtu kur jem të ezofago, diagnostifikohen të gjitha llojet e proceseve malignje, tumoret. Në klinikë në QKU kemi pasur shumë raste të tentimit të vetvrasjeve, të moshave të reja, të cilët përdorin substanca që na e quajmë korozive. Atëre dëmtimet më të theksuara zhvillohen në ezofag, duke ndryshuar, duke shkaktuar ndryshime ezofagite korozive, dhe ato të gjitha ne i diagnostifikojmë nëpërmjet të endoskopisë, e po ashtu të pacientët të cilët kanë pengesa të refluksit gastrointestinal, ku kemi një rikthim të acidit nga luksin e ezofag dhe të lëngjeve të tjera, shfaqen pengesa në ezofag, si që janë ezofagitet, të cilat graduan si pas Los Angelosit në 4 grada dhe dëmtime të mukozës e ezofagut. Po ashtu të pacientët të cilët konzumojnë alkohol shumë, pije të nxehta shumë, përfshi qajin, kafe të kretët, që konzumojnë shumë gjatë ditës, shkaktohen dëmtimet e ezofagut. Është fjala për pije të nxehta apo për mbajtje e pijeve? Edhe pije të nxehta, përgjithsisht nëse pinë shumë, normalisht që mund të shkaktojnë ezofagite, të cilat mund t'i hasim. Sidomos personat alkoholista të cilat vrejnë ndryshime të theksuara korozive dhe ezofagite. Doktor, me qenë se i përmende edhe refluksin acidik edhe ngushticat e ezofagut, kjo pjesa e poshtë me ezofagut, pra që e lidhë lukthin me rrugën e sipërme, kur jemi të refluksi acidik, kjo ngushticë, a dëmtohet, a e prish ezofagun edhe murët, pra që me asistu për mu formu qaj zgjanimi në ezofag, apo qysh duhet mu ndërprej kjo refluks që mës me dëmtu ezofagun pjesën fundore, pra? Refluksi paraqitet e problematika tjera. Ahalazioni është një problematik tjetër. Të më dhona të mundet mës me pas shkaktar fare që vjen. Refluksi është një patologi krejt tjetër. Është edhe ezofagun? Po. Sepse të refluksi kemi rikëthimin e lëngët. Refluksi masë shpesht i paracitet të pacientet obez, të trash, që kanë bark të malë, sepse në këtë mënyrë fryët barku dëmëtën pjesën e pashtë me të ezofagu, si që qujmë na sfinkterin e pashtë me ezofageal, dhe në këtë mënyrë hapja dhe mbyllja refleksive ezofagu të pjesës pashtë me dëmëtohet dhe mbetet e hapën. Dhe në momentin kër mbetet e hapër dhe nuk mbyllet, acidi këthejet në ezofag dhe shkaktan dëmtimet e ezofagut,
Sigur se në po, këtë foto që kemi ezofagitet e... Doktor, kur e përmend e fryrjen e barkut, kur e përmendim si term fryrja e barkut, nuk e dim se çka po fryhet. A është pezmatimi i luktit, a është pezmatimi i zorve, apo i zorës së trash, apo ndonjë organi tjetër. Çka konkretisht e shkakton këtë fryrjen e barkut, ose cilat pjesë dominojnë në fryrje, ose si me thënë? Fryrja e barkut, më së shpeshti, shkaktuat nga infekcione me helikobakter pylori, apo pezmatimet të cilat i hasim në mukozën e luktit. Shkaktari më i shpesht e gastritit, se gastriti është shkakton fryrjen e barkut, është helikobakter pylori. Pas helikobakter pylori të kemi stresin, si një shkaktar mjaft i madh i fryrjes së barkut, i kemi pijet alkolike, duhonin, ushqimet e jo të shëndetshme, si që kemi brumrat, për shembull çdo pacient i cili vjen thotë doktor kum hunger pite, po gjithë natës kum mujt me flajt, se më ka nejt barku fryt, kum pas goksem, djeksem, gjyksi, kard me vjellë, s'kum di qa me bo gjithë natën, kum bo pak sot bukve, kum pikër me maqetsu. Mirë po efekti sodës bikarbonike është i shkurt, 15 minuta dhe mas 15 minuta prapë rikthehen ankesat e tjera. Unë shpesher ju thëmë, natural se ma mirë është me pi një gotë qëmë sëftoft, sepse një e ta ndihmon që e qëtësën ato ankesat e forta që e kanë atë moment, një gotë qëmë sëftoft. Ndikon që ka negativisht soda bikarbonit? Jo, nuk ndikon negativisht, përkosisht e qëtësën, mirë po në kozgjatja e veprimit është e shkurë, dhe më thonë, nuk ka një efekt afat gjatë. Ndërko, a kjo a vlenë edhe për shambull të helmimet, a i kanë njëjtat... Jo, helmimet janë tjetër problematik, normalisht ato kanë për shkak të toksicitetit të ushqimet, shkaktohen ato reakcionet, në po... Nuk janë të ngjashme. Jo, nuk janë të ngjashme. Mirë, doktor, në përshikuesit bashkë me juve kemi përzier disa fotografi, ku ti do të na tregosh më shumë për metoden edhe diagnostikimin që keni bërë në pacientet në fjallë që normalisht janë anonim për emision. Kjo përshamull është nga... Kjo është një endoskopi e sepërme, do më thonë ezofog, këtu e vrejmë ezofogun, si do mëse e vrejmë këtë pjesën e kalimit pjesës e poshtme, e vrejmë një hapsirë këtu të malë që nga të regon që kemi të bëjmë me një herni hiatale, do më në ngritje të luksit, dëmëtim të sfinkteri të poshtu me ezofagial, dhe si pasoj e kësaj, kemi këtër ndryshimet hiperemike, të cilat nga të regojnë për erozionet të cilat janë shfaqër nga rikëthimi acidit ose refluksit gastrik për pjetë. Dhe këto janë ndryshimet të cilat nëse nuk me kohën, shkojnë duke o zgjeru. Me qëfar simptoma vjen një pacient kër është në gjendjet të tilë? Zakonisht, pacientet me këtë gjendjet të tilë kanë ndjenje zjarmis në gjoks, djekësimet, kanë goksem shumë, ndjenë barkun të fryrë, ju këthejet aciditeti deri në fëtë, ju pinjet në ufula, kanë pire dhëmve. Ju ndryshon dhe gjyra zonit shumë shpesh. Ndryshon gjyra zonit, sepse refluksi përveç ankesav të traktit të brendshëm gastrointestinal, jep ankesa dhe jashtë traktit gastrointestinal. Një koll e thatë kronike, një koll të gjatë, është mund të jetë shkak refluksi. Po, mund të jetë shkak refluksi. Po, është ato që të astmatike mund të shfaqen për shkak të refluksit. Pastaj kemi faringjitet, pezmatimet e fytit, pastaj pezmatimet e veshve, të cilat gjitha këtu mund të shfaqen nga rikthimi i acidit, sepse pjesa ku kthehet acidi më shumë të është në fyt. Dhe gjithat pjesën e fytit, kudo, shkakton pengesa në gjatë të cilat i përmendëm. Në rastet e tila trajtohet vetëm me terapi, po të themi medikamente orale, apo ka dhe nevojë? Këto rastet që i kemi si në fotografin këto, trajtohen gjitha me medikamente, po kusht për të pas sukses medikamentet është ndryshimi stilit të ushqimit, do me thonë dieta. Do me thonë, s'muna dhe medikamentet edhe me hangër pite. Jas. Nuk banë. Muna, po nuk zjedhëm mjaftushëm. Me relaksu. A shkojmë të një rast tjetër, të një fotografi tjetër? Kjo është një pamje, si që po duket këtu, hernia, që e përmenda pak ma heret, që është një komplikim i dëmtimi sfikterit poshtë mezofagialit, kur mbejtet hapër dhe pamja inverzion nga lukëthi, shihet që e kemi të hapër këto dhe mundësia lëngjëve është këtu shumë e mundshme të këthejhen në zofag dhe kjo është një shambull tipik se si duket një herni
ja tale nga inverzioni ose është pjesa branshme e lukthit. Po. Meqense përmend edhe herni natale, pra pjesa e lartë e lukthit që ngrihet apo hyn në ezofag. Trajtimet ndonjëherë përkojnë me edukat, edukim të pacientit për me ul përsëri. Po në momentet kur nuk arrihet kjo dhe pacienti është jo i disiplinuar, tretmani, mjekimi nuk shkon me sukses. A është ndërhyrja kirurgjike ajo që mundet me shëru hernin natale? Sigurisht që në kohën kur gjitha mundësit medikamentoze, shterën, dieta dhe ato nuk kanë sukses në zgjidhjen e këtij problemi, atë normalisht që duhet të bëhet intervenimi. Intervenimi kirurgjik, laparoskopik, që quhet si fundoplikacioni nisejnit, si pas nisejnit, ku kjo ngushtohet, e lidhin kirurgët, e regulojnë probleme dhe pak a shumë zgjidhen këto probleme. Po, në disa prej studimeve të cilat i kemi shiku, vrehet edhe një letemi risi ose diçka e tillë, që me osteopati, po regulohen edhe problemet e hernis hiatale, pra nga jashtë me shtypje nga osteopatët, po lirohet ky ngushtim, pra lukthi po bie më poshtë, po si vlerësojnë gastroenterologët këtë çësje? Realisht çdo problem e cila ndikon në rritjen e këtyre problemeve, në qoftë se shmangat, e zgjidh problemin. Çdo natyrë e cila i eliminon faktorët të rrezikut të shfaqjes së hernive. Për shembull, unë shpeshherë ju tham personave të cilët bojnë fitness, nëse ushtron pjesën e sipërmet barkut një kohë të gjatë, krijon një shtypje këtu, nuk e lën ushqimin më nxit në pjesën e sipërmet barkut, mundësia për me ardhe të shfaqje hernive është më e vogël. Andaj çdo mundësi tjetër e cila ndihmon në këtë drejtim është e mirë se ardhur për me zgjidhur problemin në mënyrë që të mos kemi të lashe të refluksit. Me këtë gjendje çfarë simptoma vjen pacienti? Po janë të njëjta siç e përmenda më herët, zjarmia në gjoks, djegësimi, pengesat në gëlltitje shpeshherë sepse kur kemi refluks shkaktohet ezofagiti, kur shkaktohet ezofagiti shfaqen pengesat gjatë gëlltitjes, mpirja në ofullës. Të njëjta. Po. Kur hajnë sasi më të madhe të ushqimit, se sa zakonisht mund të kthejnë edhe të vjellin, edhe këto janë ato ushqenja disa përshenja të cilat janë. Të dalon me mosh dëftar, të mëshuarit shfaqja hernis hiatale me të rrit, apo shfaqja më shumë se të rrit? Nuk ka një dalim në mosh, mirë po normalisht që moshat e shtyra janë predispozuar me pas shumë ma shumë pengesa dispeptike, sidomos personat obez, ata që janë të trash, dhe që konzumojnë alkohol, duan, dhe që kanë vese të këqija, dhe të ushqyrit edhe të pirjes. Këtu i kemi ndryshime, të cilat i kemi hasur të një pacient të cilë e ka me pengesa gjatë gëlltitjes, ku kemi ndryshime të cilat janë shfaqur, pacienti është një pacienti cilë e konzumon sasi të mëdha të alkoholit, dhe këto janë ndryshimet të cilat i hasim në mukozën e ezofagut dhe submukozën e ezofagut, të cilat përfshin deri në shtresën muskulare, i ulcerat të vogla të cilat janë shfaqur në. E këtu jemi brenda në lukth apo jemi në ezofag? Në ezofag. Në ezofagut, po. Okej. Kjo në raste të tilla çfarë rekomandohet? Kur kemi këto raste duhet eliminimi i veseve të këqija, trajtimi me medikamente, në këto raste përdoret inhibitorë të pompës së protonit, përveç inhibitorëve të pompës së protonit, mund të shtojmë edhe antacidet për me qetësu problemet dhe prokinetik. Në rastet që mos me leju ushqimin me u kthy, në rast se nuk trajtohet dhe nuk largohen alkooli dhe duani, kjo mund të shkaktohet. Do të vazhdojnë pengesat. Mund të rritet si problematik, po. Mund të shndrohet edhe diçka më të keqe, po. A merr kohë trajtimi? A merr kohë trajtimi? Trajtimi në përcjellje nëse dinamika e trajtimit, përcjellje nëse pacienti është i kujdesshëm, don me ju përmbajt këshilla, me eliminu shkaktar të refluksogen, qoftë në ushqim, qoftë në gjithçka tjetër, dhe nëse e merr terapinë, atëherë këto ndryshime shkojnë ty zvoglu dhe gradualisht mund të tërhiqen krejt. Por në rastet kur nuk bindet pacientin, nuk i len ushqime të dëmshme, nuk i len pije të dëmshme, të cilat mund të shkaktojnë të lashe, atëherë normalisht që suksesi është më i vogël dhe këto procese mund të ndryshojnë komplet strukturën, kalojnë ezofagu merr
formën sikur të zorrës edhe në atë formë pastaj dëmtohen dhe është më problem me zgjat problemet. Po. Shkojmë në një fotografi tjetër. Kjo ende jemi te ezofagu. Po, edhe këtu po vërim ndryshimet që i kemi. Çfarë diagnoze është kjo? Po, janë ezofagite, të gjitha të shkaktuara nga. Të gjitha janë me simptoma të njëjta. A shkojmë në një tjetër fotografi? Sepse dua të ndalem edhe tek lloji simptomave që vjen pacienti. Kjo është një. Po shohim disa ndryshime në lukth, jo, këtu është kanali pilorik, nga lukthi që kalon ushqimin në zorrën dëmtëshore, kanali pilorik, këtu po vrim një formacion polipoid. Për të cilët na kemi marrë edhe biopsi për me sqaruar se çka është problemi. Formacionet polipoide janë me etiologji të panjoftën, zakonisht janë benigne, nuk janë maligne. Mirë po në qovë se lije një kohë të gjatë, mundësia e alterimit në qeliza malinje të tyre është mjarë zakonisht e madhë dhe duhet me kohë që këto raste të trajtohen, të provohen me terapi, nëse nuk të rriqen, duhet të bëhet polipektomia, ku ka mundësi, të hiqet polipi me anën e endoskopisë dhe të zgjidhet si problem. E çfarë simptoma jep kjo? Dhimbje të barkut, dhimbje të barkut, fryrje barkut, mundime, e pengojt se cili ushqim që hanë. Në rastet kur këtu po e vrejmë një pikë të zej, si krater, e cila mundet edhe me gjakoz, mund të ndryshoj edhe nevojën e mallit, pacientet të pëdallë doktor me ngjyrë të zez, që janë shenja të melenës, gjakdedhjes, nga pjesa e sipër me gastrointestinale, dhe kjo pastaj është një shenjë, sepse hyn te flamuri i kuq, ku na duhet me intervenu domosdoshmërisht, me bo endoskopinë, nëse është e nevojshme gjithë procedurë tjetër, biopsia, pastaj polipektomia dhe ndryshimet dhe të vazhdojë tutje. Kjo është një pacient i njëjtë me ndryshimet e njëjta dhe format polipoide. Doktor, në rastet të tilla, një pacient kur ka një ndryshim, ta themi, ose simptoma që i përmende, a sa kohë mund ta dallojmë, se nga njëherë disa ndryshime i neglizhojmë, si të mirë qenë i merrim, hajtë se mund të kaloj, ndoshta prej ushqimit, ndoshta kjo, po sa kohë mund t'i japim, ta themi afat, sepse mund ta mos ta lëmë të zhvillohet diçka më shumë. Dëgjoj, problemet e lukthe, nga njëherë shfaqen tinës, dhe problemi është që pacientët shpesher dhe i neglizhojnë. Shumë herë. Sepse? Mund të shfaqen pengesa dispeptike, për para kanë përdorë diçka për lukth, ka përdorë para 10-15 vjetë, ka fillu dhimbje lukthit me pas ankesat leta, e përdorë në ranital, ose ka përdorë në ranital për para, ose ka pisut bukve, ja kanë qetsu. Në vazhdimësi ju kanë shfaq këto probleme, dhe nuk kanë bo asë njëra egzaminim endoskopik. Në raset kur nuk neglizhohet, nuk kryen egzaminimet endoskopike, ne nuk kemi mundësi me diagnostifiku, sepse këto janë brenda lukthit. Asë një metod tjetër diagnostike, ma mirë se endoskopia nuk i diagnostifikon këto, nuk i sheh ma mirë. Asë shpesher pacientët bojnë CT-ja, bojnë egzaminimet e tjera, por që prapë se prapë nuk mund të amorim një informacion të sakt të lukthit pa hyrë me endoskopi. Shkojmë e lutë rëgjirë me një fotografi tjetër, nuk e dija e kemi endet të ezofagut, apo kemi kaluar kjo e doktor? Këtë përshofim një polip të madhë. Të lukë, po. Kjo qka është? Është formacion polipoid polip, formacionet polipoide janë formacionet benigne. Mirë po, si që përmenda pak ma erët, aparaturat të reja të sofistikuara, e rritin shumë fesh, formacionin dhe duket shumë ma modhe. Kërë afrohesh me endoskopi, endoskopi është 9 mm, 1 cm, dhe kjo formacion rrëth 1 cm, nuk është maj madhë, sigurisht na kemi morë dhe biopsi për verifikim histopatologjik, dhe në rastet kur diagnostifikojmë këto, bëhet edhe planifikimi për polipektomi, për me hjek komplet këtë, dhe për me pengu rritjen e saj dhe alterimin e procese malinje. Doktor Visar, janë disa pacient, ku e kam të gjuhë këto edhe me rastet të caktuare, kur e ka një polip, po e them kështu në gjuhën e popullit, si që thonë edhe ata, por që nuk ka ndonjë rritje, nuk ka ndonjë ndryshim, lihet për cilët. Në rastet të tila, në qëfar kohë duhet ta menaxhojmë, ose ta shikojmë që mos po ka ndryshime, se ka njerëz me vite që e mbaj. Zakonisht, këtu duhet, kër e diagnostifikojmë një polip, duhet ta kemi parasysh
anamnezën familjare. A ka ai pacient dikën në familje me smundje malinje. Në qovë se ai pacient nuk ka dikën me smundje malinje, ne e shofim polipen, e përcjellim në 6 muaj, në 1 vjet, e shofim nëse nuk rritet, ka mundësi të mos ngucet, varet këtë edhe prej malsis, varet prej vaskularizimet, varet prej formës ndërtimit saj. Po, tash këtë Ketë kjo varet endoskopisti, mjeku gastroenterolog endoskopist e vlerësan se a është polip për të përcjell apo duhet të shkuat me njëherë me polipektomi. Po nëse edhe pse në këto raste, edhe pse në rastet, si kjo këto, ne e rekomandojmë që të bëhet polipektomia me njëherë, në njërë që ta evitojmë problemin. Po nëse edhe nëse mjeku thot që mirë është, mund ta përcjellim, s'ka nevojë me largu, po ne dëshirojmë ta largojmë që ta hekim atë vesin nga koka. Mundet me nuk ka ndonjë gjë. Jo, nuk ka ndonjë. Po shëndret. Është fu shumë interes për pse edhe për shikuesit, po të moshuarit zakonisht janë të diagnostikuar me rritje me vlera të larta të yndyrës në gjak. Edhe shpeshherë në ushqime ankohen për dhimbjet në lukth për shkak të pranisë së yndyrës, siç e përmendëm, brumrat e ndryshëm, flijat, byrekat. Ka persona të cilët edhe çkado që hajnë, kanë dhimbje në lukth. Çka i irriton këto irritime për çdo lloj të ushqimit, por edhe një pyetje përveç kësaj, përtypja e ushqimit në hapësirën e gojës, sa duhet të bëhet dhe a ndikon mos përtypja e mirë në rritjen e ulqerave apo inflamacione brenda në lukth? Po nisëm për i dytës. Okay. Nëse nuk përtypet mirë ushqime, lukthet i vjen çdo herë më vështirë për me tretë atë ushqim. Dhe qarkullimin e për ezofag është më i vështirë. Shpeshherë pacientat të cilët nuk e përtypin ushqimin mirë, e kanë ndjenjen edhe dhimbjes gjatë gëlltitjes. Po, ndjehet. Po ashtu mundësia e shfaqjes së këtyre hernive hiatale që i përmendëm në pjesën e poshtë me të ezofagut është shumë më e madhe. Sepse lukthi në ushqim i cili nuk është i përtypon si duhet, i duhet shumë më shumë kohë për me tretë. Ngjaj shumë është edhe te rastet e brumrave. Po ashtu edhe ushqimeve shumë të pasuna me yndyrna, njerëzit vinë, thojnë, jemi ka një aheng, kemi angër mish, ke një shumë, ose mish shumë, normalisht që shfaqen pëngesat. Zdo sasi, ma mo dhe ushqimet e morrën, është të dëmshme për lukten, dhe i shfaq pëngesat. Një fryje ma mo dhe, fillon një dëmtim në pjesën, e dëmtim të sfikterit, po ashtu me zofageale, e cila, nëse vazhdohet me sasit, më dhe të ushqimet, shkon duke u rrit, dhe të shfaqen pasaj edhe hernia hiatale dhe pastaj edhe ankesat e tjera. Na si popull edhe në për sofra e kemi traditë që qoftë musafirit apo familjarit gjithmonë kur e ushtrohet shujta ushqimi, edhe nëse e lënë të pritë, gjithmonë thonë haj edhe çto, haj edhe çto. Kur është ajo ndjenja që ne duhet të ndalojmë ushqimin sepse është mbushur stomaku, jo të hajmë me zor. Ashtu. Kjo është çështje më shumë psikologjike. Personat duhet ta ndjejnë vetë që lukthi i tyre është i ngopur dhe që nuk duhet ta teprojnë më shumë. Po syni on, ai vazhdon han. Valla doktor Gajer, kur shumë shishëm ushqimi duhet me lënë vetë se nuk ngjesh. Po normalisht duhet me lënë. Syni on, kur është ushqimi i shishëm. Pra do të thonë edhe për të ngopjen se na duhet të gjithë, do të thonë lukthit. Po. Me shumë ushqim brenda. Po, por është një dilemë shumë e madhe që po besoj që këtë pyetje do ta bënin edhe shikuesit nëse do të kishin mundësi. Shumë shpesh kur marrim medikamente për smundje të tjera, për kokdhëmbje, për çfarë do qoftë, ajo dëmi i parë që na bëhet përveç çrimit të arsyes pse e kemi pirë, dëmi i parë që na dhem lukti prej hapave. Mandej shkojmë te mjeku dhe na jep hapa për lukt. Për lukt, po normal. Ka shpesh shkaktorëve të cilët na folën pak edhe për gastritë dhe gastropatitë, pak më herët që e cekum. Shkaktori numër 1 normalisht që është Helicobacter pylori, si infekcion e cila na jep zbatime të luktit, stresi, gjendjet emotive të pacientit, janë medikamentet. Sidomos bornat analgjetikt, përfshi këtu diklofenaku, ibuprofeni, a duhet shoqërojmë diçka që ta me qumsht ose duhet pak një edukat. Bornat të cilat përdoren për menaxhimin e dhimbjes duhet mirën pas ushqimit. Mund të pijen edhe me qëmë, në mënyrë që ta kemi një mbrojtje pak më të mirë të mukozës së lukthit nga varna.
ose për shembull antibiotikur pim gjithmonë na shkaktohet gjithmonë, jo, por në raste të shumta na i diare ose ajo është dëmtimi florës normale të zorëve dhe vjen deri te barkësitjet. Normalisht që përdorimi probiotikëve ndihmon në mbrojtjen e florës normale të zorëve të mos vijë deri te shfaqja e diareve. E qartë. Shkojmë me fotografi tjera se i kemi edhe disa, ndërsa minutat po ecin shumë shpejt. Kjo është Kjo është një kolonoskopie realizume, po shifet që është me primesa të mëdha të gjakut, një kanal shumë i ngushtum këtu. Është proces infiltrativ malin, do të thonë kemi të bëjmë një tumor të zorrës së trash, dhe që është ngushtu lumeni i zorrës së trash në hapësi shumë të vogël dhe më nxit kemi depërtu për shembull me endoskop. Me çfarë simptoma ka ardhur ky pacient? Pacientët vijnë zakonisht kur procesi malen ose tumori është afër anusit, zakonisht kemi barkësitje. Barkësitje ujore, po. Dhe janë barkësitje ujore. Pastaj është një shenjë klinike të cilat shfaqen të këto raste, është humbja peshës, fillimi i gjakdedhjeve me jashtësitje, pastaj shenjat e anemis nga gjakdedhja, lodhja, plukshtia, humbja peshës, janë shenjat klinike të cilat, edhe barkësitjet janë shenjat klinike të cilat shfaqen të këto raste. Cilat janë shenjat e para, që ti marri ma për bazë, barkësitja është shenja e parë? Kur është puna për të zora e trash, mendoj që është mirë që secili qytetar të vetëdijsohet. Kolonoskopia është metode art diagnostike e tyne. Në përëndim, kudo, mbi moshën 40, përpara ka qenë 50 vjetë, tash e kanë shkurtu 25 vjetë, i thrasin pacientat për me bo kolonoskopin. Të pak të një 6 muaj, apo një vjetë, asë i përshamë? Jo, në rastet kur një kolonoskopi është normale dhe nuk ka kur farë ndryshime patologike, në ta mund dhe 10 vjetë mos me punu ma. Por rëndësia kolonoskopisë është shumë e madhe, pse? Sepse të rastet kur kemi polipe, polipet kanë tendencë të rritjes e tyre dhe alterimin e malinitet. Me endoskopi, bëhet polipektomia, këputet polipi, hijeket, edhe evitohet rritja dhe zhvillimi e saj me kalu në një proces. Po. Në një proces malin. A zhvillohet shumë shpejt? Kjo, doktor Visar, po mënoj, nëse vjen me vonesë, nëse ka 2 muaj, 3 muaj, 5 muaj, barkëqitje dhe simptoma që i përmende, a konsiderohet që tashmë është vonë, diagnostikim i vonë shumë? Edhe këtu, edhe të raset e tumoreve të zorës të trash, si çdo problematik, varet shumë mosha, mbi moshën 50 vjeçare është mirë me bo. Dhimbjet edhe këtu mund të nashkojnë të fshehta. Ku shkojnë dhimbjet, që në pjesë? Në dhimbje e fundit të borë, kur është në pjesën e rektumit, kanë një defekim jo të rregullt, kanë barkësitje më shpesh, mund të shfaqen shenjat e gjakut, që në ekzaminim digitorektal të anusit dhe pjesës sa mund të ekzaminojmë me gisht, nuk hasim në ndonjë patologji të regionit anal, atëherë është e domosdoshme të bëhet kolonoskopia, sepse mund të na shfaqet një problematik e tillë, po jo vetëm kjo, mund të shfaqen edhe problematika të tjera, si që janë smundjet inflamatore të zorëve, si do mësë pacientët që thonë që kemi mbi 4 barkësitje, që 2-3 muaj, për para e kumë pas defekimin e regu, po në 3-4 muaj të fundit kam 4-5 barkësitje dhe ato ujore, ka njerë ma ze, ka njerë ma gjak, atëre duhet më bo kolonoskopia, sepse ekziston rëziku e shfaqjes e smundjeve inflamatore të zorëve, të cilat janë smundje kronike, janë të trajtueshme, por janë kronike, do të tani jetën me përdor borna dhe janë, nëse nuk trajtuar me kohë, bohen problematike. Sidomos koliti ulqerozë, cila fillimin e ka nga rektumi e tutje, përfshin komplet zorën e trash, nëse nuk trajtuar me kohë, procesi inflamator shkan duke urrit. Dhe me u këtësu gjendja e pacientit. Dhe këtësuat gjendja pacientit, shfaqen shenjat e theksuar anemia, humbja peshës, lodhja, plokshtia përgjeshme, humbja elektroliteve, humbja albumina, proteinave, gjitha atë shfaqen të rastet e smundjeve inflamatore të zorëve. Ajo që kësha dasht, me thonë, onë sepse shpesher duke ledzu pacientat në internet, tojnë pse ma lypë mu kolonoskopinë në 50 vjetë si kam. Arsyja është se smundjet inflamatore të zorëve
e kanë kohën e shfaqjes nga mosha 15 vjeç deri në 40-45 vjeç, kur paraqiten më shumë te. Te pacientat që kanë barkësitje të shpeshta, 4-5 barkësitje, atëherë është mirë që të referohet për kolonoskopi. Ako ma mirë se me bojë me dolë mirë. Me dolë mirë, po, ca të dishta të thëmë, ma mirë është me bojë me marë një përgjigjet mirë se me ndupë se se bojë. Se sa me ndupë se se kemi bojë. Po, të gjitha këto metoda diagnostikuse të cilat po flasim, i bëni në jura met? Po, po, i bëni gjitha. Më thonë edhe kolonoskopin, edhe gastroskopin, edhe diagnostikin. Kolonoskopia fillan të kërkohet të gjithë pacient, për shembull që kanë probleme me hemoroide, dhe që e ndjen edhe ata vetë që problemet nuk janë vetëm hemoroidet, po duhet të ekzaminohet në pjesën më tepërme, pra është stadifikimi i hemoroideve, e cila përcaktohet me anën e kolonoskopisë, janë smundjet inflamatore të zorëve, tumoret, polipet, pastaj divertikoid, angiodisplazione të ndryshme të cilat mund të shfaqen në zorë, janë disa nga smundjet e cilat na e diagnostifikojmë me anën e kolonoskopisë, ka një vlerë shumë të madhe diagnostike. Në përgjithësi endoskopia, kurse kolonoskopia po ashtu, arsyeja pse kërkohet si skrening kolonoskopia mbi moshën 50 vjeçare është pikërisht për shkak se nëse kapet në fazat e hershme një proces infiltrativ në zorë, mund të trajtohet mirë dhe të mos ketë pengesa dhe të mos ketë probleme. Por në qoftë se vonohet, atëherë ndryshon situata krejt, sepse mund të kemi komplikime serioze, mund të kemi metastazime të problemeve, e në ato raste kur kemi metastaza në organet e tjera, apo shtrirje të proceset në organet e tjera, atëherë gjithçka vështirësohet, gjithçka bëhet më vështirë dhe normalisht në fund përfundon me fatalitet. Kemi edhe disa fotografi tjera, e lusë regjin me ndryshu. Ndërkohë, derisa të ndryshohet fotografia, kjo është njëra prej, ta themi, metodave që folëm deri më tani. E kemi mbuluar fytyrën e pacientit. Kjo është njëra prej procedurave që bëhet diagnostikimi. Kjo është aparati endoskopik, siç jemi duke parë në foto. Kjo është pacientja, e cila ka pas një frakturë të kukave këtu dhe nuk ka mujtë me qëndru në pozitën adekuate që është pozita e shtrirë, me kom të mbledhura. Kur kryet ekzaminimi endoskopik, në krahun e majtë normalisht, lukthe i zbrazë, bëhet ekzaminimi endoskopik, në rastet kur nuk mund të shtrihen, endoskopia mund të më kryet në pozitën e ullën, është mjaftë e rallë, nuk përdoret shpesh, mirë por ne, kur kemi dyshime për procese patologjike, ku është dhe domosdoshme të kryet, e bëjmë edhe në pozitën e ullën. E ndrojmë fotografin e Lusë Regjin, kanë bëjt vetëm edhe pak fotografi, doktor. Ndërsa kjo është aparatura të cilën... Kjo është aparatura endoskopike, me të cilën i kryjmë ekzaminimet endoskopike. Si s'dihet, kjo gypi këto është, në foto është kolonoskopi, është rrëth 13 mm trashësi, ka burimin e dritës, ka kanalin për fryrin e zorës e trash, ka kanalin e ujtë e cila pastron kamerën dhe mundëson pamjen matë mirë, dhe ka një kanal të tjetër e cila në shërben për procedura intervente, për marjen e biopsis, për intervenimet e ndryshmet e cilat kryen. Me anën e kolonoskopit dhe të gastroskopit normalisht, mund të kryen përveç polipektomive, mund, kur kemi ndryshime në mukozën e zorës, deri në 2 cm, mund të bëhet edhe mukozektomia. Kjo është një mikrokirurgji, ku dyshimet që mund të kemi një proces inflamatore cila mund të alteroj masnej në një proces më të avancuar, bëhet hjekja premja asaj. Pa anestezion? Jo, ato bëhen me anestezion, po. Sidomos bile në shtetet e zhvilluara, përveç anestezionet, ato futen edhe në respirator, në njërë që endoskopisti me kry punën i qetë dhe pa të lashët, sepse momenti kër është veç me anestezion, normalisht ka reakcion e pacienti edhe kër është në gjëm dhe pengon. Kër është i sedum në tërsi, i intubum, atëre procedura kryet shumë letë. Puna kryet më letë dhe më sakt, ta themi më korekt. Kemi edhe një, kjo çfarë diagnoze është? Këtu janë i thati në zorën dëmët gjishtore, u qerat. Që në Kosovë duket kemi gogja shumë pacient. Kemi edhe zakonisht me i thotën aparacitën moshat e reja shumë. E reja? Po. Pse shkaktohen? Për shkak të mos kujdesit në shqem, infekcionit me helikobakter pylori,
konsumimi i madh i alkoolit, duhanit janë shkaktarë ndaj te personat të cilët konsumojnë përdorin analgjetik të shumë pashtu mund të shfaqen i thatat, si në fotografin këtu, për vrejet i thati, shtresa komplet e bardhë, cila ka fillu nga pak edhe me gjakos, dhe nëse nuk trajtohet kjo, këto e mirë është që këto patologji trajtohen mirë me medikamente dhe nuk ka nevojë më me shku në kirurgji për ne i thati që kja. E qëfar simptomat të kaluaren, vjen pacienti me këto? Në të kaluaren, po kam dhimbjet vazhdushme të barkut, nuk e durojnë ushqimin, dhimbjet vjellja, vjellja kaft, në këto raste shfaqet me vjellje me ngjyrë të kaft. Në rastet e i thatit. Do të thonë edhe një herë, simptomat kur se po ndalim tek kjo pjesë e di që ka shumë, sidomos tash më shqetësues është kur the që ka të ri më shumë me i thatë. Simptomat janë të vjellura? Dhimbja barkut si simptome parë, ku vazhdimisht dhimbjet barkut, zakonisht dhimbjet fillojnë mas marrjes së ushqimit. Dhe nuk qetësohen, e detyrojnë pacientin me vjell. Vjellja mund të ndryshon ngjyrën nga ushqimi i rregullt në të kaft dhe zez, ka format si të kafes, kafe, kanë vazhdimisht dhimbje, nuk e durojnë ushqimin dhe është simptom klinike e cila e detyron me njëherë me ardhë te mjeku. Po ashtu kanë pengesa dhe gjatë gëlltitjes, pritojnë më ullë me ongrë ushqim se e din që mundan, mundën më shfaqë masanej edhe shenjat e anemis, humbja peshës, nëse nuk trajtohet, edhe të shfaqen këto të lashe. Mirë po, këto janë dhimbje që nëse nuk vjen me njëherë, si në këtë rast, kjo mundet me perforu krejt. Në rastet kur perforan, i përfshin të gjitha shtresat i luktit, e shpërthen në popull që njivet, dhe kur e shpërthen atëre, duhet bëhet me njëherë për kirurgji, në mënyrë që me qejp ato ku është shpërthy, të bojmë suturen e asoj, dhe pastaj të vazhdoj edhe trajtimin e asoj pjese. E kemi edhe dy fotografi të fundit nëse nuk gaboj, letë ma konfirmu. Këtu e kemi edhe një tumor i zorës trash, por shihet komplet kjo. Kjo është lumeni komplet i zorës së trash, në tësa gjithë kjo është formacion tumoral, e cila e ka ngushtu komplet lumeni në zorës së trash. Me qëfar simptoma vjen pacienti në këtë gjatë? Janë zakonisht barkësitjet, pengesat në defekim që nuk i ka pas ma përpora, zdo penges, barkësitjet, nga njerë dhimbje, nga njerë rendin vetën që nuk po lirohen si duhet, janë si simptoma klinike, mund të shfaqet edhe gjakderdhja, të këto raste, kur ka gjakderdhja, atër është një shenjë e cila na detyron, alarmante, e cila na detyron me njëherë me këty me bon një egzaminim endoskopik, dhe në rastët kur i shofim një kështë, marrim biopsin, kërkojmë dhe egzaminimet tjera shtes, si që është CT-ja apo rezonanca magnetike abdomenit edhe pelvikut, me pas e kë proces tumoral a ka një shtrirje në organet e tjera apo jo, kërkohen edhe tumor markeret, analizat tjera hematologike dhe biokimike, dhe varsi prej largësis nga vija anale, procedohet tutje me metoda me trajtimin. Zakonisht, kur i kemi formacionet të cilat janë në fillim të zorës së trash, si protokoll i ri është trajtimi radiokemoterapik para operacionit, për cilët, dhe masanejna mund të kryet edhe intervenimi kirurgjik në mënyrë që radiokemoterapia bëhet për me e pengu rritjen dhe procesit. Ose me kur të themi me një fjallë. Me zvoglu masën, edhe masanejna kryet edhe intervenimi kirurgjik për me pengu rritjen e saj. Alterimin e organet e tjera. Onkologjik, radiokemoterapik, në onkologi. Por kontaktin me gastrën duhet të mbaj gjithmonë. Sigurisht se duhet për cilët procese. E kemi të fundit fotografi, edhe kjo është një tumor. Edhe kjo është zorës e trash, por kemi një ngushtim të lumenet, shofëm sa vogër këtu duke, këtu duke të pak e modhe, po këtu endoskopi nuk e nëzën. Nuk mund është me depërtu me endoskop. Shikot, për neve si pacient, na nuk e kuptojmë, do është ta shumë, sa e ma shumë kuptojmë kur një diagnoze t'il, qëfar në asil, i ka të njëta simptoma, besaj sikur rastet e tjera. Shenja klinike, barkësitje të shpeshta, thirje të rajshme në vecej, janë masanejna prezenca gjakut, gjatë defekimit, janë shkacet të cilat... Humbja oreksit? Humbja oreksit, humbja peshës, gjitha shfaqen. Gjitha këto shfaqen. Ne po këthejemi në pjesën e studios, për me i përmbyllë këtë pjesën e fotografisë. Okej, mundesh edhe nga ona tjetër.
s-është të lashe. Në ndërkohë që i kemi të kalu minutajën, do doja për fund se smundjet e komplet e, traktit digestiv janë të shumta dhe ne nuk mundem t'i prekim të gjitha. E rëndësishme është që disa shembuj, disa smundje i ilustru me çfarë simptoma vin dhe kjo ka shumë rëndësi sepse ata që po na ndjekin nëse kanë diçka prej këtyre shqetësimeve që i përmende, asesi mos të marrin panik me thonë që e kam gjithçysh këtë smundje, por të paktën të marrin një përgjigje më mirë pozitive se sa të rrinë me merak. Por për personat që janë në trajtim të çfarë do smundje të traktit digestiv, cile është ai kujdesi që duhet ta kenë përveç që ta marrin terapinë me rregull, që nuk kuptohet që është rregull kryesor. Në mbarësi të patologjive, se tash kemi numër shumë të madh të patologjive të traktit gastrointestinal. Për shembull të ankesat e refluksit që e përmendëm, që janë bukur të shpeshta te na, duhet dieta. Dieta në ushqim është kryesore. Çka përfshin ajo? Eliminimin e ëmbëlsirave, eliminimin e konsumimit të kafeve shumë, eliminimin e konsumimit të lëngjeve shumë të nxehta, eliminimin e jo në tërsi kështu për gjithmonë, po mos t'i bojnë rutinë të përditshme. Jo më gjatë. Të ushqime me brumra. Pastaj kemi lëngjet e tharta, protokollit limonit, të cilat e rritin aciditetin. Kurse që më shumë dhe i shkaktojnë të lashtet e refluksit, normalisht që është alkoholi dhe duhoni. Ato normalisht që nxojnë vendin e parë, në fushën e gastroenterologjisë do të eliminohen. Pa pas në ashtë nevojë edhe mjeku çdo herë se cilët pacient me i thonë që leje duhoni, leje alkoholin, mos konsumon shumë sepse këto janë. Doktor, të tregojnë çka mos më hangër, po të tregojnë edhe çka duhet më hangër se sporti. Të gjitha ushqimet të cilat përdoren me luk, supa, gjellnat, pemt, perimet, sallata të ndryshme, janë të shëndetshme për organizmin, nuk bojnë dam. Unë atëherë pra në vend supës për mushin e lëngë protokolli edhe me luk. Pak shaka. Pak shaka. Jo, doktor... Kurse, me qenë se pyte për smundje kronike të... Po, të luktit. Të luktit, të traktit digestiv. Po dalim të traktit digestiv, janë smundje kronike, janë koliti, ulqeraz dhe smundje akronit. Të dy smundje janë që duhet me marrë terapi afatgjatë. Afatgjatë, ose jetësore, të themi. Po jetësore. Atërë këta pacientë nuk gëzojnë asë një mënyrë me ndërprej terapinë. Sepse ndërprejra e një anshme me terapisë pa konsultimin e mjekut, rritë procesin inflamator, kur rritët procesin inflamator, rritën të lashtët e pacientit shumë a shumë, Edhe kostoja ma dje është ma e lartë. Edhe kostoja është ma e lartë. Shtohen obligimet të tjera. Po, e kam një pytje të fundit që unë e shosh shumë në rjetët sociale që e sugjerojnë njerët. Sidomos persona që kanë probleme me mbipesh dhe provojnë dieta të shumë të provojnë dhe nuk ja rinë të dupsojnë, pa e eliminu, ta themi, ante tiroides e të tjera që mund të shkaktojnë mbipesh. Por një që më kalla për shtypi është që rekomandojnë shumica është një ujë i vakët me limon në mëngjes. A mund të shkaktoj probleme me, për traktin digestiv? Unë e përmenda edhe pak ma herët, acidet citrike që përmbojnë acid citrik, e rrisin aciditetin. Dhe limoni normalisht që e shton aciditetin dhe ankesat e refluksit. Në esull nuk preferohet asese? Në esull nuk është mirë me përdorë. Letë pinë veç ujtë këthjalt, pa pas nevoj me i qitë asme ma nëskuzo dhe ndimon. I bëjnë të kombinime me gjingjer, me limon, me mjalt, për edhe gjingjere, peshe, që është edhe gjingjere, një cikur se edhe, edhe perimet e djeksa, specat e djeksa, gjitha këtu, janë potencialisht një shkaktari ulqerave, apo i thateve. Dhe në momentin kur përdorë qoftë gjingjer, qoftë specat e djeks, e rritin rreziku në faqës e probleme gastrointestinale. Po më duke të rekomandohet një herë një avë, pak, e nëse s'jam gabim. Në një flor të shëndeshme, besoj. Ato mund të përdorën edhe dy herë një avë, nuk është problem, po të mos te kalohet sa si ja. Mos të teprohet. Okej. E kuptum. Faleminderit shumë për këtë këshilla, doktor Visar. Shpresoj që të mos kemi probleme të tilla, por për pacientët që kanë simptoma të cilat i përmende, shpresoj që të lajmërohen herë tek mjeku më i afërt të tyre i gastroenterolog, edhe të shikojnë pse jo të marrin një përgjigje për shëndetin e tyre. Kisha dashur edhe diçka për fund. Po, patjetër. Për shkak se ne jemi në një kohë kur kemi ndryshimet shumë të mëdha të konsumimit të ushqime të ndryshme, kemi pa so fast foodet, gjitha reklamat i ki televizive mas shumë të tyne. Unë nuk ju tham njerëzve mos i hani, se ata për me ishit edhe me jangër i bojnë, mirë po mos me bo për ditë shmëri. Dhe kësha lutë të gjithë personat, të gjithë pacientat,
Ekzaminimet endoskopike nuk janë për të mirën e mjekut, janë për shëndetin e tyre. Absolutisht. Çdo ekzaminim endoskopik që e bën dhe që del mirë, është një knatësi për secilin, edhe për pacientin, edhe për mjekun. Por është shumë e nevojshme që të mos ju pritojnë me krye ekzaminimet, sepse e shpëtojnë jetën e tyre mas pare, dhe edhe mjekun dihet keq kur e shaq që është një proces patologjik. Që nuk mund ta marr. Nuk mund, edhe e dim që mund të ketë një përfundim jo të favorshëm. Faleminderit shumë për këshillën, doktor. Faleminderit shumë, doktor.